Tani ka një gjë, sepse historia ka anët e saj të medaljes, ka dy anë medalje dhe varet se si e shikon. Unë e kam thënë edhe herë skaluar që ti pa diskutim do të jesh mirënjohëse vllajt, sepse një njeri si vllai yt në një moment të ndihmoi, sepse ajo shpinan kand mund të ishte bler nga dikush tjetër dhe ti nuk do ishe më aty brenda. Dhe kështu që sa vite ka që ti je në atë shtëpi që ku bler? Nga 2015-ta. Pra. Nga 2015-ta. Pra, më falë dëmir. Pra ka 9 vite që ti vazhdon të jesh në atë shtëpi dhe nga në njerë, më mirë mos ta kishe fare do kështë zgjedhur. Jo, janë fatura dhe të të le ka marë. 2 vjet ka, që nuk ka marë lekë. Jo, jo. Që kur iku djali në shtëpia, sa i do i kishe marë gjithë lekët. Po, pra. Po. Okay. Edhe këte i matanë, që iku djali në shtëpia. Shiko, kam një pytje. Sa lekë bleu dëmirja në shtëpin? Urdhë? Në Ankand, sa lekë bleu dëmirja në shtëpin? Me letra, unë. Ti jap dokumentet. Sa i ke bler, pra? 35 milion janë të derdhur me letra në bankë. Okej. Tani ti e bleve këtë shtëpi, po? Okej. Në një moment, e bleu 35 milion të nesërmen. Kush e do 50 milion? Dhe kish fituar 15 milion. Ne jemi një familje. Po të donte. Po ju jeni një familje, tani më falë pak. Unë po flasë... Edhe një mirë, një keqe... E mirë e keqe, një... Po pra, po nuk mund t'i thuash njeri u t'je kriminel kur thua ne jemi një familje. Pra ndaje, jeni një familje apo jeni kriminel dhe kriminele? Pa i është reguar shumë kriminel. Po prit pra, atere, në qofës është... Atere, në qofës do ishte... Atere, në kone fashizmi tje. Po pra, po të lutem, të lutem. Në qofës do ishte kriminel të nesërme një 82, sa që është sot, por të nesërme të është... Më falë, po, e mora unë këtë shpim, po. Unë jam vllai yt, në regull, po. Unë jam kriminel. Dil jashtë nga shpia, do të shes 50 milion, unë i kam parat, asë më intereson fare, ky është kriminelli. Ndërko, pavarësisht që ai të ka marrë qera, që unë si vla nuk do të bëja për motrën time, unë. Por, ai, unë nuk do të bëja sepse kam kushtet e tila që 150 euro nuk do më bërni asgjë për balë dashurisë që kam për motrën time. Por, ai ty të ka lënë me qera, këtu unë nuk mund të flasë sepse është një zgjedhje e ti, ama nuk ka bërë aktin ekstrem që ta shiste dhe ti të dili nga shpia. Në një farë mënyre ti ishe në shtëpi. Pastaj, mundësit e ti që të ka marrë qera, po jo, të vendosi një qera në Moskapoj. Ashtu, unë i kam bërë logaritje për larje në shfis. Jo, jo, nuk ka rëndësi. Aji ka logaritur qera. Po mirë, aji ka logaritur qera. Ti ka logaritur që do la shtëpi. Unë të për qera laja bangën. Ok, tani, deri më sot, sa para i ka dhe ndjali ju dhe mirit? Po, ka vajtur fatura ke 25 që. Ka shkuar ke 25-a? Pa. 25 milion? E 25 milion. Gocës i kam dhënë, vetë a i ndorë ka marrë. Me fatur ka 6 milion. Eni ti manë që kletra do. Eni ti manë që kletra. Shkajtë se mos zirë dokumenta shumë, se ke shumë dokumenta. Demiri thot janë vetëm 6 milion e pak më shumë, letë themi rrët 7 milion, ti thua janë 25 milion. Kjo është një logarim e së të dyve. Ajo me të cilën unë i them, Demirit është, Demir, ti e ke bërë pjesën tënde. Si doj që ti ishte, unë nuk do t'i prisja dritat një njeriu që nuk njo. Po. E jo më motrës time. Po. Dhe për te... Motra ime, unë radhën e kaluar, tash, që motra ime, deri sa të vdiste, do t'hynë të brenda në shpi. Po. Tani, unë e kthej prap për mbëndimin, që motra ime nuk do t'hynë më në shpi, po do shkoj të shikoj maman, thajet i doj qeti në shpi, dhe nuk do jetoj aty kajo shpi. Pse? Te ka mendime shumë të gabuara. Ka mendime shumë të kalbura. Po mamaja s'ka bërë vetëm tyre, s'ka bërë 4 kalemaj. Mi. Ti zaptok i shpite mamaj s'ti. Dakort. Ta shikojmi qik atë. Ishe blerë shpim vetë ti. Ta shikojmi qik. Ha. Si do qoftë, ajo që ti po bënë në një farë mënyre dhe mirë... Do të regoj shumën që ka marrë nga zonja. Kjo, Ardit, erën e fundit, kur isha, është në zjedhje logarith e bankës. Është 6.450.000 lek të vjetra. Tani të lutëm, më bëj logari, brënda 9 vjetve, që plënda është sot në shpi. Ato i ke marrë ke banka. Një minutë, lutëm. Një minutë, ta është mas folë, se gja më mbështeson shumë. Kjo është logari bankar. Ke marrë para dorazi? Ke marrë. Një ratë, dy. Po sa bëjnë në total? O 300, o 400. Pra ka shkuar 7 milion. Jo. Ose 6 milion e 450. Dakor, mund kje shkuar 7 milion. Ka shkuar 7 milion. Nuk është shumë prapë. Tani, më ndzirë një logari, sa lek bëjnë për 9 vjetë. Kush? Qera e shtëpisë asaj. E sa le ka ajo për pakuqë? Ore, unë kisha pakuar bankën, një minutë, tash edhe më të fërë shumë. A, shikon që Ardit, unë si kam kërkuar lek qëraja, saj kur është brënda në shpi?
është brenda, do më thë ajo, rreth 3.000 euro, ajo nga unë i ka të falura. Që unë nuk ja kërkoj sepse është motra ime, nuk e ndi për ndertë. Ajo ka, ka qëko që nuk dërd lek. Unë nuk për i bjen qafë. Erdi një dit e taktuar, që ajo, o të lërë i shpinë, ose të qëti shpinë, të marja të pjesë që i takonë, plus të lekë që i ka të falura nga unë. Gjdo me thënë o të shesë. Ka 6.200.000 për 9 vjetë që zotria pretendonë, që do t'i merte 150.000 lek të vjetra. Zonjës, janë 16.200.000. Nga këtu 16.000.000, e 200.000, 7 ja ka dhënë. 7 ja ka dhënë, se duhet jemi të sinqertë. Tani, luajmë tek shifra me 18, se thot dua 60. Dhe pa asnjë shpenzim tjetër për të paguar kundrejt noteres apo taksave të tjera që janë shumë të larta. Pra, 60-shën, zotria e kërkon të pastër. Atëre, çfarë ngeli? Atëre, çfarë ngeli në anën tjetër? Po thuaj se asgjë. Vërtet e ndihmove motrën. Por sot, prapi fituar po del ti, jo motra. Del edhe jo, sepse ajo pretendon. Po çfarë do marrë 10 milion? Merr 20. Po dha dhe 20, ku do shkoj me 20? A le shkoj ku ti doj kokrë që shkoj në Gjermani, sepse Gjermani i mori lekët ajo. Ja va për erdhën kur mor. Një minut ju lutem publikut. Kur mori lekët, pjesën e babait, po? 3 milion gjinë, e nisi me vrapë ke gota në Gjermani. Kur një kohë ajo kishtë, nuk thoshe o vla mbajet ti këtë pjesë, se për këtë ke argjuar për pritë, por nuk vindë të firmo se ke noteria. Ue që më shku si... Ue që më shku si po më mori me dhunë antje që më dhej 2 milion qinë mua. Po 2 milion e... Jo 3, po 2. Në regu, në djeri me dhe ti thashe dhije, jem ashtruse. Unë i kam tu me letra, mu më vjen keqë. Ska nevoj të ashti. Jo, jo, janë djeri me... Për pjesën e babajt, keni ndarë pjesën e babajt, të shpi. Po, po. Që nuk ta dha ty, ta dha ty. Kujt ja dha? E mori ja dha qupës në Gjermani. Po mirë, pjesën e vetë ka marrë. Pjesën e vetë, dhe po për në kështu janë tre. Ta një më vjen keqë. Atere, do të ashesim këtë banes apo jo? Do të ashesim. Do të ashesim? Do të ashesim. Do shkojmë të noteri nesër? Nesër, një njësë të noteri të pita bau. Atere, edhe njerë. E, gjysë për gjysë është pak e vështirë me të shikojmë, nuk arim do të gjysë për gjysë. Me gjitha të, e rëndësishme është, dhe mirë i erdi, të noteri do shkojmë. Blerë se ne kemi këtu mes nesh. Dokumentat ligjore janë shumë të sakta. Uroj shumë që deri nesër të noteri të kemi ndoshta një ndryshim pikërisht të kësaj 18-es. Për 18 po luajmë, për 18 milion. Nëse mund të anojmë pak nga thëllëza. Jo ndoshta të gjithën, por një piesë. Të lutëm? Ma lezojnë... Po, jo, dakur të... Jo, jo, që këtu është, dhe më thënë, thëllënta jaqe, tha le ka marrë nga piesë e babajtë. Po, ja, thëllëza jaqe... Vajza, do vi nesër... Ajo, do më thoni... Do vi sot në darkë. E po, mirë. Vjen sot në darkë. Kam një reze shprese. Po, vjen sot në darkë. Okej. Ne mbyllim kështu, që jemi në gjyqë, që zonja një përshë dokumentat, nesër dhe unë mendova që do të mbyllim gjithë shka sot, mbetet hapur. Për gjyqen, do të marim në shtator. Po, pa tjetë. Në 15 shtator, do të afilojmë me një përgjyqe nga kjo seansë. Dhe mirë dhe thëllëzës. Po. Falemderit. Si ka shkuar gjëja. Falemderit, falemderit. Po mirë, dera mbeti hapur, dera mbeti hapur. Mbeti hapur. Pushime të mbara, pushime të mbara. Pushime të mbara, falemderit.